mirëmbrëma, jemi bashkë në ditarin e Kosovës për sot ku memuar Rosalba Bejdo, ndër të tjera do të ndiqni. Një ditë para takimit me Vučić në Bruksel, kryeministri Albin Kurti thotë se shkon atje për të kuptuar se ku janë me procesin e dialogut, ndërsa përsëriti thirrjen për heqjen e masave ndëshkuese. Sa kaq kryeministri serb Miloš Vučević thotë se qeveria e tij është e përgatitur të bëjë kompromisa i përket Kosovës. BE justifikohet sërish për heshtjen lidhur me sulmin e 24 shtatorit në Banjsk, duke thënë se janë në pritje të një raporti përfundimtar për hetimet nga autoritetet në Prishtinë, por qeveria Kurti hedh poshtë pretendimet, duke thënë se i ka dorëzuar BE-s dhe shteteve anëtare një raport prej 48 faqesh. Çështja e armëve serbe në Ukrainë duket se po teston marrëdhëniet e ngushta me Serbisë dhe Rusisë. Kjo e fundit ka reaguar sërish duke thënë se do të diskutojnë për kërcënimet e mundshme me autoritetet serbe. Artikulli Financial Times që raportoi mbi çështjen po komentohet në Moskë si përpjekje për të përçarë dy vendet. Ju njohim më gjërsisht me zhvillimet kryesore të ditës. Para takimit me presidentin serb Aleksandar Vučić, kryeministri Albin Kurti deklaroi se shkon në Bruksel për të kuptuar se ku janë me procesin dhe cilat janë idet për të çuar përpara atë. Ai tha se marrveshja bazë dhe aneksi i Ohrit janë zgjidhja më e mirë, por thekson se Serbia nuk po i respekton ujdit e arritura. Kurti përsëriti gjithashtu thirrjen për heqjen e masave ndëshkuese ndaj Kosovës. Kryeministri Albin Kurti para takimit me presidentin serb Aleksandar Vučić deklaroi se raundi i ri i dialogut në Bruksel do të shërbejë për të kuptuar se ku është ky proces pas 3 viteve që e përfaqëson ai Kosovën. Ky është takimi i parë pas shtatorit të vitit 2023 kur ka ndodhur një sër ngjarjesh, përfshirë dhe aktin terrorist në Banjsk, për të cilin Kurti bëri sërish përgjegjës Beogradin zyrtar. Takimi i nesër, edhe bilateral edhe trilateral, do të jetë në funksion të rikapitullimit të këtij procesi trevjeçor, të shohim se në çfarë gjendje ndodhemi dhe cilat janë idet se si mund të ecet përpara. Kurti deklaroi se marrveshja bazike 27 shkurtit të vitit të kaluar dhe aneksi i zbatimit i takurduar në Ohër është zgjidhja për të shkuar përpara, por Serbia, sipas tij, u tërhoq nga kjo marrveshje. Kjo është zgjidhja evropiane e fqinjësisë së mirë, por e cila nuk është realizuar deri më sot, për shkak se para se të kemi edhe zbatim të marrveshjes, kemi pasur shkelje sistematike të saj, që ka kulmuar me letrën e ish kryeministres Brnabić nga 13 dhjetori vitit kaluar, ku Serbia praktikisht u tërhoq nga marrveshja bazike dhe prej aty na vinë që të gjitha problemet. Pra nga mos respektimi, nga shkelja e marrveshjes bazike, vinë problemet në raportin me Serbinë. Kryeministri kosovar kërkoi që shtetet anëtare të Bashkimit Evropian të ndjekin sugjerimin e shefit të diplomacisë Josep Borrell dhe të heqin masat ndëshkuese që janë vënë Kosovës për më shumë se një vit. Nga ana e Kosovës gjithçka është kryer, zbatuar për normalizim, për deeskalim, prandaj edhe keni atë sugjerim të zëvendës presidenti Josep Borrell, të cilin unë shpresoj e uroj që vendet anëtare, të cilët në një farë mënyrë e kanë shef të politikës së përbashkët të Bashkimit Evropian të sigurisë dhe asaj të jashtme, ta dëgjojnë dhe ta respektojnë me sinqeritetin edhe seriozitetin më të lartë. Këto deklarata Kurti bëri pasi mori pjesë në konferencën rajonale Youth of Social Democracy organizuar nga të rinë televizjes Vetvendosje. Një tjetër takim, skenari të cilit lehtë të parashikohet në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Nëse të gjithë presin dështimin, përse Bashkimi Evropian fton palët? Ekspertët thonë se BE po e bën këtë për të treguar se procesi po vijon pavarësisht zhvillimeve në teren, ndërsa kryeministri serb Vučević thotë se janë të gatshëm për kompromise. Ndjekim materialin e Ideal Golës. Një tjetër takim i nivelit të lartë në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi do të mbahet pas ditën e së mërkurës. Në Beograd e Prishtinë nuk ka asnjë pritje për këtë takim me skenarin e njohur ku palët do të akuzojnë njëra tjetrën. Njohësit thonë se me këtë takim Bashkimi Evropian kërkon të tregojë se kanë në kontroll palët dhe procesi është duke vijuar. Në njëra anë, Serbia do të akuzoj Kosovën që nuk po e themelon asociacionin e komunave, kurse Kosova do të akuzoj Serbinë se nuk po e respekton asnjën prej marrëveshjeve ndërkombëtare, kurse BE-ja natyrisht që do të thotë që ne jemi këtu, gjendja është nën kontroll dhe kontinuiteti dhe status quo-ja dialogut vazhdon derisa të kemi zgjedhjen e një
leadershipit të ri në BE. Serbia, e cila nuk ka respektuar asnjë nga marrëveshjet me Kosovën përmes kryeministrit të saj Miloš Vučević, një ditë para takimit tregoi gatishmëri për kompromise ku palët humbasin në mënyrë të barabartë. Ne jemi të gatshëm të bëjmë marrëveshje dhe kompromise që në kuptojnë se asnjëra palë të jetë fituese absolute apo humbse absolute, por që Serbia dhe shqiptarët duhet të jenë të kënaqur në mënyrë të barabartë, apo thënë më mirë të pa kënaqur në mënyrë të barabartë. Për shkak të qëndrimeve të ndryshme të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, një zgjidhje për dialogun do vinte vetëm edhe me SBA-n dhe Britaninë në tryezë. Në procesin e dialogut Kosovë-Serbi nuk mund të ketë sukses pa përfshirjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe veçanërisht Britanisë së Madhe. Pa ndikimin e tyre nuk mendoj që BE-ja ka fuqinë kështu dhe si është sot, po edhe me leadershipin e ri. Kosova dhe Serbia janë në tryezën e dialogut që prej vitit 2011. Kosova dhe Serbia janë në tryezën e dialogut që prej vitit 2011, ndërsa në Prishtinë përfundimin e presin me njohjen nga Serbia të shtetit të Kosovës. Ndërmjetësuesi i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak u ankua se nuk pati asnjë iniciativë nga palët kosovare dhe ajo serbe për zbatimin e marrëveshjes së orit. Ne si ndërmjetës e kemi pasur të qartë se zbatimi duhet të jetë transparent dhe i bazuar në faktin se diçka duhet të jepet për të marrë diçka. Dhe duhet të them se asnjë nga liderët nuk e përshëndeti këtë kur u kthye nga ori. Askush nuk tha se kemi diçka të mirë, ka shtuar ai për zbunker. Sipas tij, nëse dikush mendon se dialogu mund të përfundojë me një fitore të plotë njërës pal dhe se pala tjetër nuk merr asgjë, kjo nuk do të çojë askund. Bashkimi Evropian i rikthehet çështjes së Banjskës dhe pretendon se autoritetet e Kosovës ende nuk i kanë dërguar një raport përfundimtar lidhur me hetimet për sulmin, por qeveria në Prishtinë përgënjeshtron duke thënë se kishin dorëzuar një raport prej 48 faqesh për BE-n dhe secilin shtet anëtar. Autoritetet e Kosovës nuk i kanë dorëzuar ende Bashkimit Evropian një raport lidhur me sulmin e 24 shtatorit në Banjsk, kështu e ka justifikuar zëdhënësi Peter Stano. Mungesën e një reagimi konkret nga bloku, lidhur me sulmin terrorist në Zveçan, ku mbeti i vrar polici i Kosovës Afrim Bunjaku. Fillimisht, hetimi duhet të bëhet nga autoritetet kosovare. Nëse po i referohen incidentit të Banjskës të 24 shtatorit, kjo është diçka që ka ndodhur në territorin e Kosovës, dhe autoritetet kosovare janë përgjese për hetimin dhe ofrim në një raport të plot hetimi. Kjo nuk ka ndodhur ende, kështu që nuk mund të vazhdojmë pa pasur rezultatet e hetimit. Si pas Tanos, përfshirja e mundshme apo mbështetja nga ana serbe për sulmin e 24 shtatorit duhet të jetë objekti hetimit të autoriteteve në Prishtinë, raporti për të cilin, siç tha, nuk është përfunduar ose nuk i është vënë ende në dispozicion Brukselit, por qeveria e Kosovës i ka hedhur poshtë pretendimet e Tanos. Zëdhënësi për parim kryeziu replikoi se Kosova ka përpiluar një raport prej 48 faqesh, të cilin e ka dorëzuar në BE dhe në secilin shtet anëtar. Si qeveria e Republikës së Kosovës, brenda kompetencave tona, kemi përpiluar një raport 48 faqesh në lidhje me sulmin terrorist dhe paramilitar, të cilin ja kemi dorëzuar Bashkimit Evropian dhe secilit shtet anëtar gjatë vitit të kaluar. Këtë informacion besoj që zëdhënësi Stano duhet ta ketë. Ai ka thënë se për qeverinë e Kosovës është shqetësuese që 9 muaj pas sulmit në Banjsk, nuk ka akt akuz nga Prokuroria e Kosovës për Milan Radojçić, por edhe masa nga BE për Serbinë. O me Rusin, o me BE-n, ishte praktikisht ky mesazhi që i përcolli Beogradit shefi i diplomacisë së bllokut Josep Borrell. Ai paralajmëroi se ambicjet për antarësim në bllok dhe raportet e ngushta me Moskën nuk shkojnë së bashku. Harmonizimi me politikën tonë të jashtme dhe atë të sigurisë nga shtetet e Ballkanit Perëndimor konsiderohet një zgjerim i zgjedhjes së tyre strategjike dhe përkushtim për antarësim. Mbajtja e raporteve të ngushta me regjimin e Putinit nuk është në përputhje me ndërtimin e të ardhmes së përbashkët me dhe brenda BE-s, ta shefi diplomacisë europiane, pas përfundimit të takimit me ministrat e jashtëm të BE-s që u mbajt në Luksemburg. Presidenti serb Aleksandar Vučić pranon zyrtarisht se djali i tij është përfshirë në përleshje të dhunshme me tifoz shqiptar në Gjermani. E dhunuan me karrige dhe shishe bire, konfirmoi ai. Vučić pranoi se ka frikë nga përballja me kurtin në Bruksel, ndërsa tha se po shkon vetëm për asociacionin.
I zymt doli në adresimin për popullin serb, shkak për këtë duket se ishte një episod dhune në Gjermani gjatë kampionatit Europian të futbolit. Presidenti serb Aleksandar Vučić pranoi se djali i tij Danilo ishte i pranishëm në përleshjet fizike që ndodhen në qytetin Gelsenkirchen në prag të ndeshjes Angli-Serbi. Ai akuzoi tifozët shqiptar se ia dhunuan djalin që shoqërohej nga huligan, duke e qelluar me shishe birre dhe karrige. Kanë qenë kryesisht shqiptar, tifozë të Schalkes i kanë sulmuar me karrige. Ishte interesante qasja policisë gjermane që kërkoi arrestimin e tifozëve serb. Nuk e di se çfarë duhet të bëj dikush kur e sulmoi me karrike dhe shishe. Ata ulën të qetë dhe po hanin. Ishte e vetme kafene me flamur serb dhe kjo i shqetësonte. Unë e dua djalin tim. Ai nuk e turpëroi babain e tij në asgjë. Kasetën e propagandës nuk ngurroi sërish ta luante, teksa përsëriti kërcënimin imagjinar që përbën Kosova, sipas tij për sigurinë, politikën dhe njerëzit serb. Vučić tregoi se në Bruksel nuk po shkon me mendje për një dialog konstruktiv. Do të mundohemi të bëjmë gjithçka që të zgjidhim problemet dhe gjërat me dialog. Unë nuk besoj në vullnetin e palës tjetër për të marrë pjesë në krijimin e asociacionit të komunave serbe. Unë kam frikë nga provokimet e tyre, por ne duhet të qëndrojmë të vendosur dhe serioz. Presidenti serb foli sërish si një fallxhor, ndërsa paralajmëroi qytetarët dhe mbar botën se pret që në muajt e ardhshëm situata gjeopolitike të përkeqësohet pasi sipas tij po jetojmë krizën më të madhe që pas luftës së dytë botërore. Presioni nga Rusia për armët serbe që përfundoi në Ukrainë ishte i dukshëm, me Vučić që hodhi poshtë akuzat. Çfarë duhet të justifikojmë? U shpreh presidenti serb në një reagim ndaj tërheqjes së veshit nga Kremlini, teksa shtrojnë këtë pyetje në fund. A mendoni se armët përdoren në shesh patinazhin në akull? Çështja e armëve serbe në Ukrainë duket se ka vënë në sprov marrëdhëniet e ngushta me Serbisë dhe Rusisë. Kjo e fundit ka reaguar sërish duke thënë se do të diskutojnë për kërcënimet e mundshme me autoritetet serbe. Artikulli Financial Times që raportoi mbi çështjen po komentohet në Moskë si përpjekje për të përçarë dy vendet. Armët serbe që kanë përfunduar në Ukrainë përmes vendeve të treta duket se po testojnë marrëdhëniet e ngushta mes Beogradit dhe Moskës, pasi Financial Times publikoi artikullin me titull Serbia mbyll një sy për faktin se armët e saj përfundojnë në Ukrainë. Një sër zyrtarësh rus kanë reaguar lidhur me çështjen, teksa komentoi informacionet, zëvendës ministri i jashtëm Aleksandar Grushko tha se dy vendet do të diskutojnë mbi kërcënimet e mundshme lidhur me dërgesat e armatimeve. Shkëmbimet e opinioneve mbi kërcënimet e sigurisë mes vendeve janë pjesë përbërëse e dialogut politik midis Rusisë dhe Serbisë. Sigurisht kjo vlen edhe për çështjet e dërgesave ushtarake. Sipas artikullit të Financial Times, i cili nga mediat në Moskë po komentohet si përpjekje për të përçarë Serbinë me Rusinë, që nga fillimi i luftës në Ukrainë, kjo e fundit ka mundur të sigurojë municione me vlerë prej 800 milion eurosh nga Beogradi përmes vendeve të treta. Më herët zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov deklaroi se do të qëndronin në kontakt me Serbinë për të verifikuar informacionet lidhur me municionet serbe. Kryeministri Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić do të jenë përballë njëri tjetrit për herë të parë në 9 muaj, në një takim që sipas të gjitha gjasave nuk do të prodhojë ndonjë rezultat, por ndoshta do të përcjellë sinjale mbi rrugën në të cilin do të vijojë dialogu. Do të jetë vështirë të flitet për marrëveshjen bazë kur pala serbe shkon në këtë takim pasi e ka shkelur vazhdimisht atë dhe pasi gjithmonë më shumë po rrëshqet drejt së shkuarës, duke pohuar zëshëm qëllimet për të mos hequr dorë nga Kosova. Deklarata të tilla po i dëgjojmë çdo ditë nga Vučić, Vulin, Gjurić dhe eksponentë të tjerë të qeverisë, e po ashtu të mbështetura nga Rusia mike. Edhe BE që deri më tani ka heshtur, duket se po irritohet nga retorika e Serbisë dhe afrimi me Moskën po bëhet gjithmonë më shqetësues. Por a do të mjaftojë ajo që ka mbetur nga ëndra europiane për të frenuar Beogradin? Për këto dhe të tjera bisedojmë sot me ekspertin e sigurisë në Kosovë, zotin Nureddin Ibishi. Zoti Ibishi, ju falenderoj që na bashkoheni sot, është një kënaqësi. Përshëndetje. Bashkimi Europian do t'ul Kurtin dhe Vučić sërish në një tryezë për të diskutuar mbi marrëveshjen bazë, ndërkohë që vetëm pak ditë më parë autoritetet në Prishtinë paralajmëruan sërish se avion lufte të Serbisë MiG-29 fluturojnë pranë kufirit dhe se brigada serbe operojnë atje. Duket paradoksale të flitet për normalizim nëse ekzistojnë kërcënime të tilla apo jo? Po, gjithsesi, është ignorante ajo që ka thënë Vučić se kinë se
do të dyshon çështja geostrategjike e sigurisë, nga se ajo është pjesë e një them një përkesimi i tillë, është pjesë e një koalicioni me Rusinë, ndaj së cilit nuk ka shpallë sankcione, nuk kanë, por vazhdon të jetë si përqyes i interesave geostrategjike për Ballkanin, edhe kjo e bën në vetë një shqetësim, edhe në vazhdimësi pra vendet e rajonit, veçanti Bosna Hercegovinën kërcënon me dodikun për shputje nga Federata Bosna Hercegovinës, Republika Srpska, por një konflikt që ndaj Kosovës me pranit të forcave të armatosura në disa qinda metra afër kufirit Kosovës, por edhe me shkyturime në afërsit kufirit, që tash më nuk e gjithon ajo tem zona e sigurisë, as ajrore, as toksore, që është heshur. Me këtë, mendoj, me këto tensionet vazhdueshme që përqohen nga Vučići, jo vetëm ndaj Kosovës, por ndaj Bosnë Hercegovinës dhe me elementin pro-rusë dhe pro-serbë në Maltezi, mendoj që ai po destabilizon, po është një shqetësim në aspektin e përfshirjes geostrategjike të Rusisë në Ballkan. Do doja të ndaleshim pak tek deklaratat që vijnë nga qeveria në Beograd, e cila po bëhet gjithmonë më e zëshme lidhur me pretendimet për Kosovën. Zëvendës kryeministri Vulin përsëriti se nuk do të heqin dorë nga Kosova dhe deklaroi një ditë më parë se edhe po të heqin dorë, pra BE nuk do t'ia hapte dyert Serbisë. A mos është ky një sinjal se Serbia është e gatshme ta sakrifikojë integrimin për hir të ambicieve ndaj Kosovës? Po, ekstremisti Vulin, pas ju larguan nga BIA, mandejisht edhe senatori interesa në Bosnë e Hercegovinë, a i vazhdojnë të jetë një eksponent them, i Vučićit, nga ajo se kryeministri deklaroi diçka tjetër, Serb Vučević, i cili e tha se duhet të arrijë një kompromis në zgjedhjen e Kosovës, ndërsa në anën tjetër Zelenski kryeministri i tij del me deklarata kundërthënëse duke kërcënuar pra stabilitetin apo raportet Kosovë-Sërbi nga ajo se veçanti tendencat e Sërbisë në vazhdimësi përveç aspektit de jure që jenë që në kushtetutën e Sërbisë akoma ekziston dispozita që Kosova ekziston në kuadër të tërësisë territoriale në aspektin e përfshirjes juridike në sistemin në Sërbë. Ai shkon për të asaj se është destabilizues edhe në raport me si mik i ngushtë i Dodikut edhe i Rusisë, po njëkohësisht edhe si kërcënues i sigurisë, nga se në vazhdimësi është në lidhje direkte me elementet ekstreme në veri, tashmë jo më në veri për kufit të veriut të Kosovës, pra me Milorad Dojčićin, me paramilitar tjerë, i cilë të cilët është duke i përgatitur për vazhdimin e një lufte hibride ndaj Kosovës. Pra, këtu luhet them me dy karta. Ne, një anë Vučević del me një mundësi të një kompromisi në zgjedhjen me dialog, ndërsa në anën tjetër Vulini, një ekstremist dhe një ideator i botës sërbe, del me një koncept gjithë tjetër kundërthënës që realisht kërcënon Kosovën edhe elementi shtetësisë saj me mundësi që edhe të ndërhyrjes me luftë hibride. Dëgjuam shefin i diplomacisë së bllokut Josep Borrell të ngrejmë në fund tonet ndaj Serbisë, duke i thënë se nuk mund të mbajë marrëdhënie të ngrohta me Putinin dhe njëkohësisht të kërkojë të antarësohet në bllok, por a mendoni se Vučić do të ishte i gatshëm të rrezikonte marrëdhëniet me Rusinë? Po mendoj se tani kur është përfaq çështja e dërgimit të armëve, sidomos municioneve Ukrainës, ajo ka filluar të bëhet një situatë them ashtu artificiale tensionuar në raportet Rusi-Serbi, por ajo duket vetëm këto në duket jashtë nga se zërat nga përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, sidomos zoti Borrell edhe zoti Lajçak, po të tjerë qojnë zëra shumë më kërkuës dhe më domethënës që Vučići duhet të orientohet, ose të orientohet në aspektin integrimit evropian edhe krimit një fshinësie të mirë me vendet e Ballkanit Perëndimor,
ose po kesh dorë nga vazhdimësia në përmes lidhjeve të tia vullin Dodi, pra ambasadorët e ti, them këto që një formë korespondojnë vazhdimësi me kërkesat ruse, por edhe me tendencat e tyre për destabilizimin e Ballkanit. Dhe në fund, zoti Ibishi, si e komentoni çështjen e armatimeve serbe që po përfundojnë në Ukrainë, e cila është sjellë në vëmendje nga Financial Times, ka pasur reagime nga Moska, të cilët duket se kanë irrituar pretendimet e medias së Beogradit dhe se po mbyll syt përballë miliona eurove armatime që po përfundojnë në Ukrainë përmes shteteve treta. Si shihni ju këto deklarata? Po, Serbia nuk zgjedh mjete nga se jo vetëm në Ukrainë që mund të llogaritë si pozitive, por do të shihet prapavia, ajo dërgon armë edhe në vendet e Afrikës, ku janë në vazhdimësi pra në konfliktet dhe që Serbia një formë po, në thojza, po kontribon në nëzitje këtë tension nga forcat separatiste atje, mendoj që ka vetëm interesin material, pra e ka qëllimin të profitoj financiarisht në një situatë që fare po i kërkohet asaj që të prosperoj apo një zhvillim ekonomik apo financiar për fitimi e duke harrue miqësin ndaj Rusis, por mendoj që ata do të ketë një takim të nxehtë, domosdoshmë përfaqësues të tyre me qëllim të rikuperohet bashkëpunimi apo besimi i humbur në këtë rast. Zoti Ibishi, ju falenderoj shumë që ishit me ne sot dhe ndat opinionin tuaj. Respekt, të mirë. Tifozët serb janë vënë sërish në qendër të vëmendjes për skenat e shëmtuara në Europianin e Gjermanisë. Këtë herë huliganët serb janë përleshur me policinë gjermane në Myni disa orë para ndeshjes me Serbisë dhe Danimarkës. Në video shihen qartë se disa tifozë sulmojnë policinë gjermane me gurë dhe sende të tjera të forta. Sipas raportimeve, një prej punonjësve të policisë mbeti i plagosur, ndërsa u shkaktuan edhe shumë dëme materiale. Edhe në këtë përleshje nuk kanë munguar thirrjet kundra Kosovës, ndërsa dhjetra tifozë janë arrestuar nga policia gjermane. Dhe me këtë zhvillim kemi mbërritur në fund të ditarit të Kosovës për sot. Ritakohemi sërish nesër, bashkë, natë e mirë.